Përshëndetje, përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku u takuam përsëri këtu në kacaman në hufytje. Më falni një lapsus i vogël në kacafytje humane. Do të vazhdojmë aty ku e kemi lënë herës tjetër. Do të pajtojnë dy vëllezërit tanë, Ceni dhe Coni Bishën, të cilët siç kanë dhe mbi emrin, ashtu edhe sillen. Me gjitha të, mos në basim kohë, le tiftojmë në studio! Po i sa tush jom qef, ku e komonën ti me sa të bukur që i ka u qive. Për smaj, qive. Ista ka nëse janë. O, na ime më dhe! Doni me u do pësu, kot leni leke dietologu. Qo u me mjes shif grune këti në suratne, këti i mu i sa e të bukur. Ua, sa mirë. Po ku ka burë, none me... Ti ke lënë lekë të dietologu, po s'ka nevoj me lënë lekë të dietologu ti më rej, se ti samarove gjimnazin, bërë letrat për kemp. Ua, po një sekundë tani, se dhe invalidët bërë letrat për kemp. Po invalidë për... Që sa duke të i? Invalidë për është? Ua? A ka më invalidë se i? Për të heshi poqë, hypën latë si për tavolinë, së thëtë katër shokë, këj ma poqë me ata rëdullojnë tavolinën. Te pinë pëllë. E, po ka ty pra emsova, i këshim katun kër ishim të vejgjën, edhe do të me mje lopën. E në kjo 4 shok mërë të, kjo matë e cisë të lopës 4 vete ngrejshin. Ua, një sekundë, pse lopa nuk e nëzirë qumëshin vetë? Po si jami, po si jo, lopa është ekspres kafe, e shtypë butonit të qumëshin vetë. Qa thumbi, qa su, unë habitëm e këte, habitëm si se ka morë nasa për eksperimente këte gocën. Shumë gabim ka bërë. O ti qa poti me lesh meresht i gjithë ditën e se s'po t'morën vesh në ty. Ua, pëse keni punuar dhe juve në tekstil? O ti fresh, o ti që ke fresh këfarë në gotë, që? A i ka qenë parukjeri ushtarve mi. Pëmi po, e ti qa stili kishte? Të qeftet e rrute me stila autokombajnë, që ros, na. Se me ku ke pani ushtarë bish punti se na qmejnë dhe ti përna tre goti. E... Kjo në fakt ka qenë punëtori mirë, ka qenë grada më lartë se mu, kjo ka qenë topograf. Ua? Me qëfar me reshit konkretit? Me qa të mërë të me masë të rrugët gjithë ditën, më rritë e këtë dira gjimnazit atë e farële djeli. A, mos më thuaj që ke gjuaj të urvajzat e gjimnazit! Mos ka gjujt në i qunë se për femra ku shi vita ati pëlehe. Si majmun ka pasnejt aty, ke kajzlët. Kus po folë për sorratë, që shok të vetë ngusht, ku kam për të bënë i qokin, thojnë, e, me epi qikë sorratë se kam i vdekje. Kur t'kesh dasën, po t'jap timin. O, kus folë, ma po t'i e si rezik vdekje me kapi policia i tha e, do vute shmejnë. Pse me i tha, që kom bo, për sorratë mbajtje paleje. Kuka po makina i e. Mos të vizë, rjeshtu. Pa. Shive qar hune ka. Shive qër hune ka, shive! Duke se me ka hunën me barë, për zotin! Kur të bëj kënysh, na epi hunë që se nga ka njerë fiksim, pa i zotin! Mos do me vonë me në event tjetër! Pa nga tre gokjë, po ti e si plak varimi më, si përmendore më, po nejti 5 minuta pa lëviz, virop ti nezin qiri u dhin lullë. Një sekund, se latë nam duke u zënë. Po kemi ardhë për të pajtuar këtu. Me që pajtojë mune? Me atë të pajtojë mune. Me emu me bitë gjosëshimi gjithë ditën një shikës dyshme. Qa thu ti ka për talon e i ditë grunë për x. Edhe ku shkon kine mo? E ku shkon kine mo ve pas, ti imaginoti që robjesh. U kush për full? Po unë të pak të sëmi gjithë ditën të pa telenovelja mërë burë dhe otë. Shef telenovelja dhe i diskuton në darke me gratë e palatit. Si shkëj puna Alejandros, halë i mollë të kjoë. Pa, një sekundë tashë, se kjo telenoveli fundit është shumë e bukur. Pa, si jo mi zogu, kura i qajti shkëj e shi i lotët. O, që më ka gjekë mu me ju dy, po higës e sy shkëf dotacionin. Ikë, gamorë, kur s'boni baba nejtë dë rasta, këshim djekë t'ishim grovë në dimër. Pa, vëq na gjeni. Unë i zotit sonë. E mbyllin dhe për këtë radhë emisionin tim këtu në kacafytje humane nga unë pajtimja pikpajtonet më hongër t'pikomër.